Një tryezë e përbashkët e partive politike në një format të gjerë ku do arrije një konsenzus politik për një pikë të vetme, edhe ato të sillen ndryshime të kodit zgjedhor dhe të merret një vendim që vendi të shkojë në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Dhe paralelisht me këtë, të caktohet një zyrtar nga Bashkimi Evropian apo SBAT si bartës i reformave në vend. Kjo sipas Aleancës për Shqiptarët do të ishte zgjidhja e vetme e daljes së vendit nga kriza. Sa i përket takimit të liderëve mes Zaevit dhe Mickovskit, Aleanca për Shqiptarët kategorikisht ka kundërshtuar idenë për jashtimit të faktorit politik shqiptar nga ky takim. Kundërshtojmë idenë e një takimit, domethënë, të formatit të tillë, i cili është një takim përjashtues ndaj faktorit politik shqiptar. Pra shtrohet pyetja se kush u vep të drejtën kryeministit Zaev, por dhe liderit të VMRO-s, Kristian Mickovskit, që të flasë dhe të vendosë për fatin e prokurorisë publike speciale, pa qenë pranishëm aty edhe faktori politik shqiptar. Mund të flitet siç janë zgjedhjet parlamentare dhe ne shtrojmë dilemën se kush mund t'i përfaqësoj qytetarët shqiptar në atë takim. Në BDI thonë se i mbeten parimor funksionimit të shtetit të së drejtës dhe sa i përket ligjit të prokurorisë publike dhe statusit të PSP-s, për këtë dallimet janë kryesisht mes dy partive më të mëdha maqedonase. Vlerësojmë se Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorëve bashkë me Gjykatës së Prokurorësve, të gjitha institucionet tjera dhe bartësit e funksioneve publike, vendimet e tyre duhet t'i marrin vetëm e vetëm në përputhje me ligjin dhe duke u bazuar në fakte. Bashkimi Demokratik për Integrim distancohet nga çdo ndërhyrje politike në vendimet e institucioneve ligjzbatuese dhe konsideron që drejtësia jo selektive dhe sundimi i drejtë i ligjit do të sigurohet nëpërmjet të vettingut të mirëfillt dhe kjo paraqet prioritet tetin ton absolut. Çfarë do marrveshje që do arrinin Zaev dhe Mickovski për ligjin për prokurorin dhe për bombat e PSP-s, për lëvizjen Besa do të jetë e papranueshme nëse pjesa e marrveshjes nuk do të jetë që proceset hetimore dhe gjyqësore të dala nga bombat e PSP-s nuk shqyrtohen edhe nga profesionist nga SBA dhe BE. Kështu është shprehur në Facebook kryetari i lëvizjes Besa Bilal Kasami. Nëse një gjë e tillë nuk është pjesë e marrveshjes, atëherë me automatizëm nën kuptohet se Zaev dhe Mickovski kanë arritur marrveshje vetëm për të mbrojtur kriminelet e tyre partijak dhe ata që shkatruan shtetin vetëm për të pasuruar vetë, thuhet në postimin e kreut të lëvizjes Besa.